nëse ka një boshllëk midis partive që është më pak se pra më afër 5%-it, atëherë do të kemi një humbje të ekuilibrit. Nëse përpiqemi të identifikojmë se sa kandidat shikojmë si numër duke parë përqindjet gati deri 7.83%, kjo mund të ta kenë një mandat duke bërë ekstrapolimin e sakt në bazë të sistemit elektoral. Kjo do të thotë që mund të lëvizin drejt mandatit të 8 të PS-s. Por duhet të kemë pikërisht në përqindje 7 deri në 8%. Prandaj ne kemi lënë edhe këtë numri. Ndërsa për PD-n, lëvizja është drejt 6-s. Duke marrë parasysh dhe numrin e popullatës, numrin e votuesve. Dhe çfarë shohim sot që LSI-a nuk do të ketë mandat. Por ama një mandat që mund të marrë një, por Durrësi do të jetë një fushë betejë elektorale. Dhe është një situatë për jetë a vdekje, veçanërisht për LSI-n.